Përshëndetje tonë, unë jam Meci, mirë se erdhët në channel-in tem Gamecost TV. Para se më nisë këtë video, deshta mi thonë faleminderit shumë që jeni pjesë e këtij channeli. Ju e dini, e keni parë edhe vetë se këtë channel e kam veç kështu për qejf, se ma don shpirti me bë diçka që më pëlqen edhe çato që më pëlqen, po kam qejf me qit në video. Po para se me lujt gaming, unë e mua gjithmonë ka pëlqyer kamerat, gjithmonë ka pëlqyer skenat, gjithë më kam pëlqy filmat edhe po njere i kom pas mundësit gaming me bo edhe ja kom njës me gaming që të channel edhe s'ma më mërmendje që ku mundal njëherë me gaming edhe kur i bëj 70 vjetë jes me epizotit që rej plaki të lujt Battlefield 30, a 40 sot për bëj që të video me paket prezentim e këti kanonit 600D. Nuk merr na vesh shumë aparata, po nuk im ka ID krejt sendet, po ato fillestare për ngjyrim ose për foto ID. Ma fell nuk di, po ma merr mendje se për një 2-3 ditë im sa i krejt, se diçka që të pëlqen më son më një herë edhe mos u dorëzon një herë kur mos u dorëzon çato që të pëlqen me bo. Tash na më një herë gjuam prezantim këtij aparatit, edhe tona keni me pa po videon prej aparatit mu me mëgjiru, që tash jëmë pi telefonit, është mikrofoni i telefonit edhe tona du me qitë mikrofonin edhe mikrofonin e aparatit ose kamerë, se dyjat jënë tash edhe kamera edhe aparat një vend. Po më do këtë gjithësysh telefoni e ka mikrofonin ma mirë, po fotografin e ka aparati ma mirë. Qështu që po gjuhem na me njëra në prezentim aparatit me këqyrë qysh është, tona e bojmë me aparat një video edhe këqyrim qëfar dalimi është. Nështë ta mundin i më gjithë tona edhe kimet në kryjë sa i kom. Që u këthim shtu që tu i kena dy objektive ose dy lensa. Këto i kena 18-55 mm. Kjo është standard, kjo vjen me që të aparat, kjo është vëqë trupi. Kena lensa që bojnë ma shtrajtë si kur trupi. Kjo është i thjesht, kjo vjen standard. E që kjo është diçka që kini me po edhe vetë që tash që kome nxiru me to. Kjo është 50 mm edhe 52 mm. 50-52 mm. Ky është shumë i mirë për me bo foto me to në largësi deri në 5 metra edhe intervist nëse doni me bo me dikon intervist se une që tash kur kom e dal kini me po so pas që kom e qitë në basë kom e qitë krejt rubull e mu kom e qitë krejt paq o shumë i mirë, ekstrem, ekstrem është i mirë për bën edhe bol shtrajt bën Qeku e kena edhe trupin, që am pëlqen që tu diqka Qeku është trupi EOS 600D na mundem i aqit veç qëtë objektiv se tona do na me nxiru me njara me to qështu që ja hekim edhe që am pëlqen të ky që e ko ekranin bashk perfekt se mundesh mja hek ekranin, mundesh me këthy qështu edhe kështu edhe mundesh me këqyr që po nxiron për ndryshën e se nxiron diqka prej neltit së mundesh me po mundesh me këthy kështu ose diqka do në të nelteve që këthen qështu që normal ose nëse e tu e nxiru veten veç e këthen kështu edhe e shë veten në ekran pak është me ndyrë se e kom prek po s'ka dhe për më konë ma sigur dhe që i këthejmë kështu e mshelit edhe aparati është perfekt mundën i me po edhe vetë këtu i kena dy portat i kena portin për mikrofon edhe për në digju se mdoket sa mu i me vrejt edhe këtu i kena HDMI out edhe qëtu i kena USB në kena me lidh me kompjuter me nxirë fotografiat edhe video që i boj me to në që tonë, këtu i kena vendin dhe të fokusohet pak, këtu i kena vendin për bateri këtu për tripod normal mu lidh këtu e kena vendin për memory card une e kom një memory card 8 GB dhe qëtu edhe është i mirë se i merë 30 deri në 45 MB i merë në sekundë kur në gjiron e kom edhe një 32 po aj veç për foto se nuk është pak megabajt kom do këtë 15 e nuk mundet me mbri kualitetin e videos me kape edhe që ta e stopirot gjatë gjirimit në bas 5-6 sekundave e bën pauz
që ku është ky mundem për shembull. Ky është rrez tash për tash, na veç mundem që s'mundem tash një herë për një herë me fokusu se na duhet lensi tjetër, ky është për pak më larg, edhe tash na mundem mu lidh direkt me çetë kanon edhe me mëqyr ju edhe me po që shosht. Pohim tash me njëherë në to. Këtu e na Neos 600D. Si që shëbonem prezentimin, e kini po edhe vetë mos të haroj se që kjoj ko 18 megapiksel edhe jom të ngjiru vetën me 50-52 mm ato që është standard. Këtu jom në dhomë teme, si që shëshini është shumë paq, fotografia edhe drita po mbjen këtona prej onës djatë temës edhe e kom një dritë qëtu si alicën, ti shkon drita për balë, i shkon shumë a mirë se në kryesor, një prej sendeve të kryesore, në numër një që është, është ndryqimi i ambientit ku je edhe me qëka në gjiron. E kini po ka njere, e kini telefonin e keq edhe shkani dika e bëni një fotografi edhe që ditësh sa miru dalë se kur nuk ka dalë që ashtu se u konë që aty ndryqimi e asti as nuk e kitë ditë se u konë që ashtu qekë për shtakshëm për fotografi që u dalë perfekte. Unë nuk ju më ka ditë ashtu shumë ka dalë une se pesho vetën po e kom kamerën pak ma lërë edhe kjo e kom me zoom. Dvertin deshtat me thonë faimderit që po më përcilni edhe nësi kom ju përqy që si loj videove si që shkom ju përmen që tash ju kisha lut me prek like edhe që se doni me bo share i shkon shumë ma mirë për mu. Na do nga me anis tash në basë që e kom që të kamerë ma shumë vloga edhe se po kom qef kualitetin e video sune me post mirë do nga me anis ma shumë vloga, ma shumë challenge-a. Gjithka dëna me shkune për fushat futbolit, dëna me marë kush mundet me aqilu shtylles ose marim ndreqin targeta kësi shënjestra prej diçkafit i qesim në përqoshet shtyllove edhe i gjujm se qëtash jenë të e këshyrë që të video edhe nështë të dikush e murë veç ideje ose ka dërt, mikrofoni nështë për Samsung është ma i mirë vë kamera definitivisht s'ka shansa as mjë afru. Para me ndoni edhe sa kohë duhet për një telefon që e bën gjirimin qështu qertë bukur paq. Nese kini ju në e aparat kanonë nëse një kënë lirisht mundeni me shkru në komente, kjo jemi është 600D, kini po edhe vetë. Shkru një komente api u përqenë ma shumë kanonëja, një konëja dhe mos haroni me shtu edhe na ide që ty në komente që kësha mujtë une me bo nëse më përqenë na ide, kësha marrë gjithë qysh. Edhe një sen po thëmë unë ma shumë kom qef me bo vloga edhe me bo kena me shti normal edhe pranks edhe hajgare gjithë qka kena me shti qëtë channel që kom ju shti jo një herë me prank like po kini me prank like në desë t'ju prishet ma usi qashtu që edhe nëmi bo video që ti kur e këqyr një herë që me t'pelqy me thonë hajtë se pëkqyri edhe një herë me thonë opetën hajtë se pëkqyri edhe një herë dhe të herë me këqyri qatë video se kena me bo komedi ose prank ose diqka s'ko mu të gërdit, ko me të përqy, menzi s'ki me prit me qitë dhe ne i video tjetër si që shëshinu në bëj live stream në gati që donat po jëm ka du me ndru channelin du me qitë shumë shpejt në live stream me bo në channel të Hamzes që e ka post po ju të regoju në live stream ku jëm të bo cilin channel dhe ku me hi edhe një ajë lirisht nëse kini fare ideje përgjësi për gjithë shka për gaming ose për vlog ose për prank ose për challenge lirisht shuaj një koment ku mundu mi lidzu edhe ku mundu mi me bo që ato nëse më peqen normal tash nështë ta unë e kom fare ideje edhe ju mundu një me shrua aty ideje ashtë njëj po s'ka tërt gjithë qysh i lidzoj komentet për shambull që ku jem të ndajtën e tash këtu dhomë teme edhe në bas e kom murin teme dhe për që kjo kaltër të ma kaltër të është kreveti po une jom të kësu këtu e në bas u bo trubut nuk e lunë shumë rolin që tu që qësh kish lujt rol për shambu me pakon farë natyre në bas i shkon edhe i shdo shumë a bukur se që tu po edhe këtu po do këtë si me pakon për farë
Al Jazeera ose për diçka. Tu jap lajme, nështë anesër më shërë dikush edhe më budësën. Me jap lajme flash. Aty në titullë e ku më shkru kamera e re për vloga, unë e ma shumë ku me përdor këto për vloga se për aparat, se kjo normal gjithësysh është aparat edhe kamerë. Nikosisht një vend që e kam bu perfekt për para, janë kohën veç aparata, të në u duft me hetë teknologjia për para, e kam bu edhe kamerë. Që kjo 600 deja e ko ekranin që e këthet kështu se si që kini po, unë e më të këqyrë tash vetin, 700 deja zdi që ka ma shumë se kjo veç e e ka që touch screen, du me thonë këtu ku e më të e po, unë e mëj me punu në touch screen, jo në pula. Edhe më mërë mendja si u ka përqy që kjo video edhe që kjo kvalitet i qësej kamerës mund ka befasu se kum prit që të qështu se gjithë mund kur kum pa far youtuberi tjetër tjo është kum me ndu kum me di qëfar kamerë e ka po që a mund është thjesht me një kamerë jo që a që shtrajt me bo diqka qështu që a më dopë që ka që mirë dhe që ka që profesionale dhe që ka që kvalitet mos rani me bo share, like, comment edhe fam derit edhe njerë që jeni të më përkra deri qëtu ku jena. So, she.